Deklarata e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili tha se nuk do të takohet me homologun Edi Rama jashtë mbledhjes së dy qeverive, solli reagimin e ashpër të nuk kryetarës së Partisë Demokratike të Kosovës. Përmes një reagimi në Facebook, Vlora Qitaku, e cilësoi deklaratën e kryeministrit Kurti si turp dhe marrëzi. Si është e mundur që kryeministri Kurti refuzon takimin me kryeministrin e Shqipërisë? Si është e mundur? Kjo është marrëzi, turp. Kurti në konferencën e mbajtur pas mbledhjes së qeverisë u shpreh se mbledhja e dy qeverive ishte anuluar në mënyrë të paarsyeshme nga Rama dhe se takimin me të mund ta bëj vetëm në kuadër të një mbledhje të tillë. Nën kryetaria e PDK-s shtoi se kryeministri Kurti e takon presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić pa kushte, ndërsa për Ramën vendos kushte. Vučićin e takon pa kushte, e Ramës i vendos kushte. Kryeministër, Kosova nuk është lodër, qeverisja nuk është loj fëmijësh, lëri natet, mlefet e atërmbetjet personale.